Gjerat të cilat mund të prishin dhe të rënojnë islamin dhe imanin e që në fejnë ton janë të njohura sikur negacionet e islamit, në wakidul islam, Gjerat të cilat mund të rënojnë islamin dhe imanin besimin. Djetarët islam kanë përmledhur disa për i këtyra gjërave të cilat mund të rënojnë dhe të prishin islamin dhe imanin. Qështja e parë të cilën e kanë radhitur djetarët është pa dyshim bërja shoq Allahut krijuesit, shirku, idhujtaria, e në veçanti idhujtaria në adhurimin ndaj Allahut subhanahu wa taala. Kur ndokush përpos Allahut adhuron dikën tjetër ose zbashku në adhurimin drejt Allahut në këtë adhurim i bën rival e adhurimit drejt Zotit me dikën tjetër së bashku me Allahut. Do të thotë dy forma, ose ajo forma klasike e e më e vrazhda kur dikush e, zotit adhron dikën tjetër, qofta i njëri, qofta ajo kërjes për i gjinve, qoftë guri, qoftë varë, qoftë dru, e, në qfar do lojforme që mund tjetë, apo së bashku me adhurimin ndaj zotit, a i shëqëran edhe adhurimin ndaj dikuj tjetër, Kjo është ajo gjëja e parë e cila shkatron dhe rënon Islamin dhe imanin. Allahu subhanahu wa taala në Kur'anin famlar thot: Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika limen yasha. Allahu nuk ja fal asnjëherë mëkatin atij njeriu i cili i ka bërë shoq Allahut, i cili i ka bërë shirk Zotit të tij, i ka bërë rival, rivalitet në adhurim krijuesit të tij. عند مقاطع الله ذو الجلال نسد شيران ايفال